të shqyrtuar procedurat dhe nëse ato kontrata që kanë lidhur institucionet e këtij shteti me koncesionarët janë zbatuar apo jo. Se si i ka bilancet kompania, besoj që nuk është detyra jonë, është detyra organeve të tjera, që të mund të jetojnë, a janë me fitim, a kanë darë dividenda, apo nuk kanë darë. Gjithësi, me qenë se e mora fjallën, po bëjë edhe unë disa pyetje. Në momentin që juve u caktuat nga gjykata për të vajtur në impiantin e përpunimit të trajtimit të integruar të mbetjeve në Elbasan, si e gjetët kompaninë? Funksiononte, punonte, i punonin të gjitha elementet, të gjitha halkat, apo kishte diçka që nuk ishte në funksion? Në momentin që u bë marrja në administrim, gjithë impianti i përpunimit të mbetjeve ishte funksional dhe okay. Bëhesh internerimi, bëhet prodhimi në gjithë elektrike, lënë fillimi në momentet caktuara, ka qenë okay. Vazhdojnë edhe sot të prodhoj energji elektrike impianti i përpunimit të mbetjeve në Elbasan? Në momenti që flasim, nga impianti bëhet lanë fillimi i mbetjeve, sepse si thash, gjendja financiare e shoqërisë Alptek ishte zero, dhe për të vënë punë, për të mbajtur në punë inceneratorin, kanë filluar procedurat, dhe po merren gjitha hapat konkret për të bërë, sepse për të vazhduar punën me djegjen e plerave dhe me prodhimin e energjisë elektrike. Ju përmendët një shifër 13 milion kilovatorë ose 13.000 megawatt orë që është hedhur në rrjet. Është thithur kjo nga OSHE-ja, pra është përdorur kjo energji elektrike? Po, kjo është përdorur në moment, edhe si pas kontratës e koncesionarit, aty është një pik lidhje, e cila injekton gjithë prodhimin e energjisë elektrike në rjetet e OSHE-s. Po, ka maca që masin edhe prodhimin e energjisë elektrike, edhe shpenzimin, edhe do më thënë importin e eksportin që ka në këtë incinerator, në këtë impiant. Pra maci me dy drejtime, qoftë në dhënje, qoftë në marje, funksionon, ka pas funksionuar, ose më sa ka pas funksionuar dhe për para se të vinit ju si e jetët në atë moment dhe si është sot? Po, maci ka funksionuar, ka një maci dhe cili funksionon. Si pas mendimit tuaj, në rast se nuk do të kishim këtë vendim gjykate, a ishte gati kompania për t'ju dorëzuar Bashkisë Tiranës, e cila duhet ta merrte ndërkohë në dorëzim, e Elbasanit, më fal, për ta duhet ta merrte ndërkohë në dorëzim? Mendoj që po. Sepse, më fal, Bashkitë e Elbasanit kanë krijuar, Bashkitë e Qarkut e Elbasanit kanë krijuar një shoqëri e cila ishte përcaktuar për të bërë marrjen në administrim të kësaj të këti impianti. Në rast se kompania du t'ishe dorëzuar Bashkisë Elbasanit, a do t'kishe në një rëndësi për ne se sa të ardhura kishe në logarinë e vetë në momentin kur dorëzohet? Si me ndoni? Me qenë se u pyetët sa lek gjetët kur vajtët ju. Në rast se do t'ishe dorëzuar Bashkisë Elbasanit, me ndoni do kishe në një interes për neve se sa lek kishe në logari kompania? Jo, sepse, jo. Po pra, por ba, jo kompani ishe bërgati për të dorëzuar. Dhe në logaritë mund të kishe edhe 0, mund të kishe edhe plus, mund të kishe edhe minus, ishin të vetat. Jo, unë vazhdoj të bëj në vazhdimin tuaj, pyetjes. Në vazhdimin tuaj. Ta përfundoj, zoti Plumbit, e pas... Edhe njerë ju lutem sepse dy gjëra kanë qenë të rëndësishme në diskutimet tona për impiantin e përpunimit të integruar të mbetjeve në Elbasan. A ishte funksional i gjithi dhe a prodhonte energji elektrike, pra hithte në rrjet energji elektrike? Po, ishte funksional dhe prodhonte energji elektrike, momentin e marrë ndërtim. Faleminderit. Të
tani me qenë se duhet i bëjmë pyetje edhe një herë, a shitej energjia elektrike? Se qëllimi është që të shitej energjia elektrike. A ishte funksional se mund të prodhojmë energji elektrike edhe me një pajisje të thjeshtë? Për qëllimin e kontratës koncesionare, energjia elektrike sot a shitet? A zbatohet neni i kontratës që unë kam këtu përpara në lidhje me shitjen e energjisë elektrike përpara se të merrin dorëzim nga shoqëria që administron bashkitë e qarkut Elbasan? Atëherë, të flas të kthej në arkëtimet nga shitja e energjisë elektrike nuk ka patur Altek, por shitjet, domethënë prodhimi i energjisë elektrike është bërë. Mirë, a ka një e ka fjalën zoti Boçi dhe pastaj e vetëm një pyetje kam. Okay. Për një moment vetëm. Shumë e drejtë. Keni një dokument ju që ju a njeh OSHE-ja si vlerë të marrë energjisë elektrike dhe që do të ja njohin në kuadër të rajtofe vetëmundshme? Ne si Alptek kemi prodhimin e energjisë elektrike. Si vlerë nuk kemi. Zotri, lutem, kur prodhon në biznes plan është parashikuar nga shitja e energjisë elektrike prodhohen arktohen të ardhura, apo jo? Më fal, arktohen të ardhura, apo jo? Atëherë ti ju thoni nga OSHE-ja për sa kohë jeni ju, ju nuk keni arktuar gjë, okay? Shpeshherë, kur ka probleme likuiditetesh një kompani, të njeh, ta njeh këtë vlerë. Ta ka njohë me një dokument vlerën që ti ke hellë në rjetë? Midis shoqërisë Alptek dhe midis shoqërisë Alptek Energji dhe OSHE-s ka një korrespondencë që kam gjetur më. Një korrespondencë shtatuar e cila e njeh si prodhim që ka marrë nga Altegu, por nuk është në gjendje të lidhë kontratën sepse s'ka çmimin, s'ka një nga pikat kryesore të kontratës, çmimin.